Policia e Tiranës ka goditur një rast të tregtimit të drogave të forta në lokale nate, në kuadër të operacionit Befasia, ku gjatë kontrollit është përdorur edhe qeni antidrog, është arrestuar në flagrancë pronari një lokali që e kishte përshtatur atë për përdorimin e lëndëve narkotike. Policia e Tiranës ka goditur një tjetër rast të tregtimit të drograve të forta në lokalet nate, si rezultati operacionit policor Befasia. Policia bëri me dije se në pranga u vu pronari i lokalit dhe u sekuestrua një qese kokainë dhe disa aparate celulare. I arrestuari nga veprimet e hetimore të kryera rezultoi se pronari i lokalit është hetasim iniciale RP, i cili kishte përshtatur lokalin për tregtim dhe përdorim të drograve të forta, kryesisht kokainë. 44 vjeçari banues në Tiranë u vu në pranga për veprën penale, prodhim dhe shitje lëndëve narkotike, përshtatja e lokalit për përdorim droge dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e municioneve luftarake. Lokali ku u zhvillua operacionin ndodhet në rrugën Medar Shtylla. Policia ndërhyri pasi në të dyshoje se persona të ndryshëm që frekuentonin këtë ambient përdornin lëndë narkotike kokainë. Nga kontrolli i kryer nga ana e punonjësve të policisë në ambient të këtij lokali, u gjet dhus sekuestrua një qese me lëndë narkotike dyshuar kokainë. Po nga kontrolli i ushtruar në tavolinat e lokalit në afërsi të një tavoline është gjetur dhe sekuestruar një qese tjetër me lëndë narkotike kokainë dhe një ambient tjetër të këtij lokali ishte gjetur dhe një fishek luftarak. Gjithashtu procedua në gjendje të lirë dy punonjës të lokalit për veprën penale mosgallëzim krimi dhe një shtetas tjetër klienti i lokalit për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 13.4 gram kokainë, 4 aparate celulare dhe një fishek luftarak. Materialet procedurale do t'i kalojnë prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprime të mëtejshme hetimore.